Të ndërruar televizionistë të emisionit Gjurmët, përshëndetje. Do të flasim në emisionin e sotëm për industrinë ushqimore në Shqipëri, para dhe pas viteve 1990. Për të folur për këtë sektor kaqjetik, na nderon me pjesëmarrjen e tij profesor doktor Abdyl Sinani. Na ndiqni. Faleminderit dhe juve që më lart e më jepin mundësinë për të vazhduar dhe për të treguar diçka për këtë industri ushqimore. Profesor, si e keni parë industrinë ushqimore në Shqipëri, para viteve 90 dhe pas viteve 90? Tani un kam një kohë gjatë që punoj në këtë sektor. Pra, kur mbarova shkollën në fakultetin, kimi industrial ose kimist teknolog të industrisë ushqimore, kam punuar si inxhinier në Vlorë, në ndërmarrjet që merret me përpunimin e drithrave, të orizit, të prodhimit salamit, të frigoriferve, si inxhinier teknolog. Dhe më vonë, pasaj, ministria më caktonte për të montuar fabrika të tilla të industrisë ushqimore në gjithë Shqipërinë. Pas 5-6 vjetësh, më morën si specialist në ministri. Këtu unë përfitova shumë se me që ishe miriu, rreth 27 vjeç, më dëngoni në gjithë Shqipërinë për montimin e fabrikave të bukës, të mjellit, të birës, të fabrikave të letat e të ushqimore, të Ministrisë Industrisë Ushqimore. Profesor, shumë nga thoni për teknologjin në industrinë ushqimore para viteve 90? Të shi, atëre kishe institute të studimeve, si që kishim në institutin e studimeve kimiko-teknologjike të industrisë letë dhe ushqimore, ku specialistët gjithmonë perfekcionoheshin dhe aftësoheshin, por këtu kishte një gjë, lëndët e para tona përpunoheshin me makineri pothuajse të prodhuara në vend, që kjo shpesh jepte edhe defekte në teknologji. Por një gjë kishte që recepturat dhe diagramat dhe sidomos standardet, ato ishin të padiskutuara dhe zbatoheshin brenda gjithë rregullave që ishin përcaktuar në standarde. Por niveli, kuptohet tash, para 50 vjetësh, 40 vjet, 50 vjet niveli i teknologjisë atëhershme është më i ulët se sa niveli i sotëm i teknologjisë. Pra gjithmonë rritja ka ardhur duke ecur përpara. Për shembull, unë që isha shefi i gjithë industrisë ushqimore, sidomos kohët e fundit, por në sektorin e drithrave, fabrikave të miellit, të bukës, të makaronave, unë isha edhe para vitit 90 edhe pas vitit 90. Mirëpo pas vitit 90 pati një bum të madh teknologjik dhe cilësor, sepse u la iniciativa e lirë dhe shteti i ndihmoi këto privatët, duke i marrë me kredi nga shtetet e tjera, dhe ja u dha më njëherë biznesmenëve më të mirë, dhe ata pasaj e shkryenin këtë kredi, po me afate gjata. Dhe u zhvillua për shumë, u bën rreth 3200 fabrika buke në gjithë Shqipërinë. Fabrika buke të nivelit lartë, si që ishin janë në Gjermani, aja to tipa morën. Pra, u ndryshua komplet industria bukës. E një taj gjë u bëdhe për industrinë e mjellit. Industrinë e mjellit, neve kishim të bërë në bas të uzinës së blojës Shkodër, pra të fabrikat prodhuara në vënd. Ishte një gjë shumë e madhe prodhuar në vënd, por kuptohet që teknologjia e prodhimit të këtyre fabrikave ishte e dobët dhe me defekte të shumta. Dhe gjithë mielli, gjithë shka që nevojat për vënd, prodhoheshin nga këto fabrika. Pas vitit 90, shteti duke bërë një politikë të tillë, për shembull, e majti gruri me 105 lekë të vjetra, atëherë fitimi ishte shumë i madh për fabrikat e miellit dhe u fut kjo industri u zhvillua me shpejtësi shumë të madhe. Dhe arriti që sot ka një kapacitet prej 650 mijë tonë, pra që prodhohet në vend miell, po të duash për të plotësuar nevojat e vendit. Profesor, një pyetje tjetër, një kuriozitet dhe për televizionistët e moshave të reja që shikojnë emisionin Gjurmët. Me sa më vonë u kam qenë i vogël, në fund të viteve 70, u proklamua nga sistemi i kohës që Shqipëria prodhoi për herë të parë bukën në vend. Sa vërtetësi kishte ky lajm atë kohë? Tani ka një gjë. Në sistemin socialist, gjithmonë planet venin nga ministria, nga qeveria, venin poshtë. Për shumë të azëm nga Lushnja. Lushnja të azëm kam 20.000 hektar tokë. Atere, qeveria i thoshte, ose ministria bujësis, 10.000 hektar tokë dhe i mbjellësh me grurë, duke marë 4 tonë për hektar. Pra, i cakton dhe 4 tonë për hektar, që do të prodhon dhe kjo sasi që prodhoj, pasaj plotëson dhe nevojat e vëndit. Ka raste që nuk plotësoheshin rendimentet caktuara dhe kjo krijonte një anomali të madhe në planifikim. Ndryshe kanë për shembull në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nuk e kanë, do të thënë, kaq ton për hektar, por kaq lek për hektar. Për shembull, nëse bilanci i pambukut ose i grurit nuk i del mirë në qendër në Washington, atëherë ai blen future. Future do thotë për të ardhmen, edhe rrit çmimin e atij produkti që do prodhoj që ka mangësi në rezervat shtetërore. Sa përqind e industrisë ushqimore, profesor, pra punonte me këtë grur, me lëndën e partë? Tani, për edhe një sjarim tjetër,
Në vitin 1975-76 u prodhuan rreth 615.000 ton grur dhe 290.000 ton misër. Nevojat për grur në vendin ton, se neve konsumonim rreth 210 deri në 217 kg për frym. Me 3 milionë e gjysmë duheshin 730.740.000 ton grur. Pra, u prodhua 615.000 ton, pjesa tjetër plotësoj me misër. Me misër do të thotë që i dhe luaj mjeli misër edhe përzjej 10%, 15% me mjelin e grurit. Kjo që uaj që plotësuam dritat në vend. Mirë për këtu do një problem shumë i madhë, se misëri i bluar në mëllime gurë prishej për 5 ditë. Atëre u detyruam ne të bëjmë fabrikat e qemërinizimit të misërit. Që e qemërironi e misërit, djel mjeli misërit rëllon 20-25 ditë. Dhe pasaj përzjej në gjithë Shqipërin bëjë plani përzjejës të bukës misërit, të bukës grurit me mjel misërit. Kjo ishte që tha u sigurua buka në vend. Por, me vitet e tjera, këj prodhim nuk arin dhe dot këtë sasi. Atëre, detyrimisht meri her pasere nga importi. Edhe meri është 20.000-50.000 ton nga importi, që plotëson dhe këtë sasi që ashtu. Arriti që në vitin 88, duke marë vazhdimisht nga importi dhe nga rezervat për plotësuar, kur në vitin 90-91 rezervat marruan komplet. Këtu ishte kolapsi më i madhë që ka esur që pasur bëndion. Në që pëse kujtojt, atëre po thujesh në dyqanët e bukës, bëj alarm nga gjitha antë. Unë isha drejtori përgjithshëm i grumullimeve dhe i bukës të Shqipërisë, e gjithë prodhimeve ushqimore. Ishte situata më e vështirë në vendin tonë. Atëherë neve filluam të kërkonim nga jashtë. Sepse para vitit 90, po të blije, nuk mund të blije pa para në dorë, se nuk linde kushtetuta, pra nuk lejoj kredi. Pastaj filluam të kërkonim, filluam të ecim, duke marrë dhe ndihmë nga jashtë, edhe i vëmë pastaj ndërtimit të industrisë në nivel më të lartë. Profesor, më ngacmuat në mënyrë pozitive, më emocionuat në atë vit 91, pra ishte një kriz reale e bukës, mungon të dritë, mungon të mjëllë? Po, do me thënë, duhet dini gjë dhe duhet atinë që të gjithë. Atë, në atë ko, atë që ka që është thënë pak bukë, nga ngeri 5-6 ditë që nga aqë, aqë ishte e vërteta, do me thënë, bilanci me ndojë Shqipërin e rrethuar, e mbyllur, pa asë një ndim nga jashtë. Rezervat kishin mbaruar, dhe në atë situatë të vështirë, neve manovronim në mënyrë të tillë që mos të ngeleshim pa bukë fare. Pra, në atë kohë pasaj filloi vrapëm se qeveria po binde në atë kohë, binde qeveria Partisë Demokratike, po ishte akoma s'kisha ardhë, edhe ishte një problem shumë i madh për vendin. Atëherë lufta jonë që ne që ishim specialistët dhe që mulonim të sektor, vajtëm në gjithë Evropën, që erdhën, filluan të vinin ndihma. Pra, alarmi që u bë në atë kohë, në që thyesh në dyqanet, e prekun qikë Evropën, edhe filluan nga ndërgolin ndima. Këto ndima pasaj filluan vinë nga gjitha antë. Pasaj se si u shvizuan ishte problem tjetër. Po, profesor, ju kemi rreth 20 vjetë që punoni në sektorin e industrisë ushqimore. Në shoni një kuriozitet, si keni arritur? Pra, ne e kuptojmë, pak e shumë është profesionalizmi juaj, ju jeni shkencari kësaj fushë, po si arritët të punonin edhe në monizëm, edhe në pluralizëm, pra, kushdo parti që ka arru në qeveri, juve ja u ka dëgjuar fjallën dhe ka marrë mendimin tuaj të vyer. Si keni bashkëpunuar me tre qeveri të ndryshme? Tani, e para njerë që erdhen në këtë sektor, unë kam punuar në Vlorë, kam mbaruar shkollën e mesme në Vlorë. Dhe gjithë kohën e pushimeve të 4 vjetë të gjimnazit, punoja nga punëtor, nga arkim, shkarkim i kombinatin konservave. Aty e më fut në kokë që duhet vazhdoja teknologjin për arkimi industriale. Dhe ajo më doli. Ishte kënaqësi e madhe për mua. Pastaja në Vlorë, drejtori i ndërmarrjes, në mënyrë absolute, që drejtorat e tipit të vjetër, më çoi në brigadier në fabrikë të miellit. Pra të prodhoja adresë të miell vjetër që unë në fillim nuk ashtu dot kokë kam miell. Pastaj në fabrikë sallamit, sallami i gjithë fytyr, fabrikë të orizit, në frigorifer, pra në gjithë ta sektor do të punoj vetë 6 muaj, 7 muaj. Po kjo të më dha një, do të thënë, mëson njeriu se mësimi nuk është vetëm librat ose për duke parë, po pse për kemë dorë asnjë nga specialistët nuk bëhet dot specialist. Atëherë duke punuar në këtë sektor, mua filloi ministria të më çonte në përrrethje të ndryshme për montimin e fabrikave të miellit, fabrikave të sallamit, të verës në gjithë anët. Pastaj më morën specialist. Si specialist, pra do të jesh një specialist i mirë që të ecësh për pjetë, të ecësh në punë. Unë pastaj rezistova në këtë punë, për shembull, kur erdhi Partia Demokratike në vitin 92, unë isha me detyrën e zëvendës ministrit të industrisë lehtë ushqimore. Punova prapë me profesorin Xhepukën, më thret Berisha, do vazhdosh këshilltari kryeministrit Meksi. Por
dupo nosh, ashtu si ke punu. Edhe vazhdova punën si këshilltari kryeministit Meksi për këtë sektor. Situata pra kuptohet në atë kohë ishte akoma e centralizuar. Dhe bëm fabrikat e mielli, bukës, fabrikat e miellit, pastaj bëm fabrikat e salamit, bile shfryzuam një bonus që na dha Gjermania për 6 milion deutschmarkas, nuk i duam para, thamë ne, po duam fabrikat vogla salami. Më pas profesor ju punuat dhe me qeverinë socialiste që erdhi më pas. Po, pastaj vazhdova me këshilltari Finos, Inanos e të tjera dhe më fund drejtor isha Bukës Tiranë. Ndërmarrësh me kapital më të madh shtetëror në Tiranë. Aty punova rreth 8 vjet, 9 vjet. Në të njëjtën detyrë, pra, të njëjti sektor. Tani atë pyetjen tuaj pse nuk të heqin? Po punove, unë kështu e kam në veten time, unë e kam kuptuar vetë që po punove dhe po nuk vole dhe po nuk shpërdorove, asnjëri nuk të heq në punë. Edhe vazhdoj që aty pastaj, duke qenë profesor, doktor në kimi e teknologji, të marra diplomat kandidat i shkencave që në vitit 82-83, edhe me radhë, vazhdova në universitet mësimin. Librat e teknologjisë që ju i keni, që i japu në universitet, pastaj e prapë qeveria tashi, a Ministria e Bujqësisë, më ka marrë si këshilltar të Agjencisë Kombëtare të Ushqimit, që është një pika kyçe sot, në më nevralgjike. Ju ka lidhe me konsumin, apo? Ka lidhe të kontrollosh çfarë të hash, çfarë duhet të hash. Pra është pika kyçe që duhet të jenë specialistët më të mirë atje. Edhe puna ka filluar dhe është organizuar. Dhe tani po ta shikosh, po ecën kontrolli, po ecën shumë bukur. Do punë akoma më shumë për të rritur nivelin profesional të atyre që punojnë në këtë sektor. Profesor, si e shikoni aktualisht industrinë e agropërpunimit në Shqipëri? Tani këtu është pika më kyçe. Sepse po vinë djemt nga Greqia, nga Italia, nga kështu dhe do të punojnë në vendin e tyre. Mirë, pa ta kanë marrë eksperiencë. Eksperiencë do të thotë që ai për shkakun do të bëj serat, do të prodhoj domate, të gjitha prodhojnë pjeshkët, ju keni parë mollë të gjitha, prodhimet po ecin shumë bukur. Mirë, po kjo po supërputh me agropërpunimin, pra po spati industrinë ushqimore që ta përpunoj, aty asnjëherë kjo nuk do eci dhe ata do mërziten dhe përsëri do ikin. Prandaj Ministria e Bujqësisë e ka në planin e vet që të krijoj pikat e grumbullimit, këto pika grumbullimi dhe të përpunimit, atëre te vendi jon, se duhet dini një gjë, vendi jon ka prodhuar aq shumë edhe para 90-s, sa i ka gjitha mundësit për të ushqyer popullin e vet me bujqësinë dhe me nivelin teknik që ka. Dhe me ngritjen që ka tani teknologjia në gjithë Evropën, edhe tek ne që po ecën me shpejtësi, është e domosdoshme pra që të krijojnë fabrikat e përpunimit të gjithave, për salcën, për lëngjet, për konservat, për të gjitha, për kompostot, për sheqerin, për vajin, për të gjitha duhet prodhojnë në vend që neve edhe për popullin, por edhe për të eksportuar. Eksporti ka një interes shumë të madh tek ne. Sepse tek ne akoma kemi prodhimet që po të shikosh ata turistët e huaj i pëlqejnë shumë ushqimet tona. Pikërisht ju sapo folët edhe për eksportin, që të nxisim eksportin të prodhimeve tona. Profesor, keni një shifër se sa përqind e tyre prodhimeve që prodhohen në sektorin e agropërpunimit ne i eksportojmë jashtë shtetit? Dhe kush është ajo marka dhe patent që i jep të drejtën një prodhimi për të dalë jashtë Shqipërisë? E para njërë, para vitit 90, eksporti që ishte nga industria ushqimore ishte shumë i madhë. Dhe më thëmë prodhohen 25-27% të gjithë plotësot në industria letë ushqimore. Me në mënda të rekishe dhe mineralet e naftë e të gjithë dhe ishte pra shumë. Pra kjo bazë ekziston. Sot shumë i ullëtë. Shumë i ullëtë, për shumë, por nga vitin vitë, për shumë vjetë, mesi vjetë është shritur 9% eksport, është shritur eksporti. Është shritur eksporti sepse, po të shikosh në lushnje, a i që merë domatet, merë specë, merë gjithë, një është ai biznesmeni i mirë, ai ka një pikë grumbullimi, pikë frigoriferi dhe i ka futur dhe i ka nxitur specialistët e prodhimit që ti bëjnë ashtu siç e duan gjermanët. Edhe kështu po ecim bukur. Në këtë pikë kanë futur edhe shumë kosovarët. Pra, kosovarët që janë në Gjermani dhe këto për të marrë këto mallra për t'i eksportuar. Të gjitha mundësit janë. Por kërkon tash një organizim më të mirë nga ne, nga specialistët dhe nga drejtimi shtetëror për ta çuar më përpara këtë punë. Profesor, shpesh shohim në shumë prodhime të industrisë agropërpunimit shohim një markë ose një shënim ISO disa numra. Ne shpjegoni pak çfarë do të thotë kjo dhe kush është cilësia e. Kjo është shumë e bukur kjo. Kjo do thotë të certifikosh një prodhim. Ta certifikosh sipas standardeve që kërkon Europa. Kur prodhimi certifikohet i tillë,
dhe përgjithsinë mban ai që ka certifikuar. Ai e pasi që të certifikohet do vi ta kontrollojë një si gjithë procesin si e ka ndjekur. Çfarë ka hedhur, çfarë s'ka bër. Pastaj pasi ta certifikoj dhe t'i jap certifikatën, ai ka detyrë ta kontrollojë në mënyrë të vazhdueshme që ky prodhim i përgjigjet ISO 21800 sipas asaj që është certifikuar. Janë po, ndërkombëtar. Është ndërkombëtar dhe në bazë të kësaj ai që e merr mallin jashtë, ai e ka të certifikuar. Dhe po ta kontrolloj atje, mban përgjegjësi ai që ka dhënë certifikatën këtu pastaj. Kështu që është një gjë ndihur shumë bukur dhe kjo po ecën me shpejtësi. Dhe të gjithë tash i konkurenca po bën që të gjithë duan të certifikohen. Po të certifikohesh nuk do të thotë llafe. Certifikimi kërkon punë, kërkon punë shumë të madhe. Mirë po që ta shesh mallin me çmim sa më të lartë, detyrimisht duhet ta certifikosh. Profesor, cili është kontributi juaj edhe në lidhje me temat e doktoraturës, pra për kualifikimet shkencore të shumë personave që i futen fusë të shkencës? Po, kjo është një pyetje drejtë. Unë kisha tre për doktor shkencësh. Njëri nga Maqedonia, që është Zvezdekan, njëri nga Kosova dhe një nga Fakulteti i Shkencave Natyrës. Ja, këto libra që kemi. To janë temat e tyre, që të bësh doktor i shkencave të ne, ka një rregull, që ai kandidati duhet bëj 3 artikuj shkencor në revistat brenda dhe jashtë vendit dhe 3 referime brenda dhe jashtë vendit. Dhe pasaj të merret me temën e studimit. E njëta gjë është për të tre. Dhe që të tre mbaruan këtë vit dhe u bën doktor shkencësh. Ishte një punë shumë e vështirë, por ata dhe së bashku ishte edhe një kënaqësi për mua që dolën 3 doktor shkencësh në 2 shtete të ndryshme dhe një në Fakultetin e Shkencave. Po ashtu neve kemi edhe një detyrë si profesora që bëjmë sidomos për këta masterin profesional e masterin shkencor, marrin diplomat. Kjo është një detyrë shtetërore e një pedagogu në universitet. Profesor, folëm deri tani për industrinë ushqimore, për kontributin tuaj të vyer në këtë industri për 40 vitesh. Është bërë tati në emisionin Gjurmë të apysin personajin profesor, se nga vitë një profesor, kush janë të parë tuaj, kush është babaj, nana, e kështu me radhë? Po, neve me origjinë jemi nga Libova. Pra, gjyshi im është me emrin Abdyl, ndërsa baba i gjyshit Mustafa. A ishe financier, baba i gjyshit. Ndërsa gjyshi bej me trekti Gjirokastër Janin. Këta, nësa babaj, Abdyli, që ka Hyseni, që është babaj im, kë 4 fëmi, 2 vajza dhe 2 djem. Me baban e tyre, pra me Abdylin, erdhën në Vlorë, prap me bizneset vogla. I matë u futë në spitalë. Punoj si që 15 vjeç dhe aty e mbylli jetën e tij si shef i pavionit të fëmijëve. Do të thënë rreth 60 vjeç ai punoi në spitalin e Vlorës te fëmijët bashkë me doktor Kaurin, që e dini ju që është një emblem e shëndetësisë shqiptare. Pra, nësa vëllai tjetër, Remziu, iku në Francë, në Paris dhe aty e mbylli jetën e vet. Ai ndihmoi fillimisht për të jetuar këta, duke i dërguar punonte andaj dërgonte dhe ashtu. Pastaj jeta vazhdoi. Unë vazhdova shkollën dhe vëllezërit e mi, me mundime se ishim shumë vëllezër, dhe mbaruam pasaj fakultetin e kimisë industriale, që si që thash, e ndoqa me radhë, në ministri në nërmarje 5 vjetë, në ministri gjithë kohën, në krye ministri në nërmarje në fakultetin e universitetet, dhe vazhdoj punoj. Po, gjithë të kontribut që keni dhe në këte industri profesor, a mendoni që dikush nga familje ose fisi juaj tja trashëgosh gjithë të pasion, gjithë të dashuri? Tani unë jam munduar që gjithë të njëri timen e kam bërë në libra. Pra kam bërë librat e teknologjisë ushqimore, që janë libra që ju e i shifni. Këto, kjo është një trashëgim i gjithë për gjithë brezat e tjerë. Pra është eksperienza jetës time dhe e marë në gjithë botën, sepse unë kam pasur edhe privilegje në krahasime të tjerë. Duke qenë në atë vend pune, kam mbledhur shumë dhe kam pasur shumë të kësaj industrie. Edhe kjo më ka vlerë, jo se jam me i zoti, me i zionë nga tjertë, po më ka dhe më dha dhe mundësia që të pëmarë nga shtetet e tjera edhe nga eksperienca e vënditon dhe këto t'i apë në për libra. Kjo ishte para që ashtu. Nësa në këtë sektor, unë si kimist, kam dimuar për shumë i me shoqe, që është biokimist edhe ka qenë në laboratorin e senaturumit 20 vjetë, kemi hapur një laborator të analizave të gjakut që bën gjithë analizat komplet. Ajo punon me 4 vetë aty, laboratori Sinani, unë si kimist vetë e ndihmoj her pasere, pra pasioni jo vetëm në teknologjinë,
por dhe atë provojnë e zanatit kimistit edhe të laboratori. Pra ne vazhdojmë si familje laboratorin dhe teknologjin. Dhe cila është mesazh juaj fundit në këtë emision, pra për të gjithë ata që punojnë dhe do të punojnë në të sektor, ka që etik për njeriu? Ky është si puna, si themin e për mjekësin që betohen, edhe për këtë duhet betohesh, që prodhimi që marë, lëndën e parë, grurin, mistrin, orizin, fasulen, mishin, salam, gjithë, do të betohesh që do të ndjekësh procesin teknologjik. Pra, të jesh i sakt në analizën e lëndës parë që fut, të përcaktosh rrugën teknologjike, diagramën teknologjike, dhe të betohesh që në fund fare analiza të jetë sakt, që kur t'i japësh njeriu, t'i japësh me prisim më të madhe, sepse ndryshe e smore. Sidomos kohët e fundit ka dalë një problem shumë i madh. Në gjithë prodhimet e dritrave në gjithto, është aflatoksina, që zënë në cipën e kokrës, kur gruri për shumë mistri e gjitha kore me lakshit lartë, primare shumë intensive, kryon myqe, nga myqet, mykotoksinat, që kur e ha lopa shumë mistrin, ajo jep direkt në qumësh, kur e ha pula direkt në mish. Pra teknologu do të amari të thaj, të bëj bërna me standartin 14%, pra është duhet betohet për punën që bënë, dhe po u betua, si mjeku, aji në asnjerë nuk do ka bëj, për të ndjekur gjithë teknologjinë. Profesor, ishe ndërë dhe kënaqësi për mua që fole për emisionin Gjurmët. Faleminderit dhe juve që më dha të mundësi. Cili është mendimi juaj në lidhje me profesor doktor Afrin Sinanin dhe si i mbani bashkëpunimin me këtë person? Zoti Abdyl Sinani është një profesor i teknologjisë ushqimore nga më të mirët në Shqipëri. Është një njeri, dhe më thënë që është shumë njërzdor, shumë dashamirës, shumë komunikus me njërzit, pavarësisht nga nivelli që kanë, a i është gjithanshëm, unë njeri universal për mua, unë e njofë shumë herët Zotin Abdyl, që është nga vitit 1990, kur ka qenë drejtor, i përgjithshëm i grumbullimeve të, dhe më vonë kemi bërë dhe konsulta me Zotin Abdyl. Unë për blerjen e një fabrike mielli të kohës jam konsultuar dhe me Zotin Abdyl dhe kemi arritur qëllimin. Me Zotin Abdyl shumë herë konsultohemi për teknologjinë e prodhimit të bukës, për cilësinë, për të tëra gjërat që sot ka pas edhe pengesa më përpara, kur grurat vinin me cilësit të dobet, kur konkurenca akoma s'kishte filluar në ato vite, dhe na duhesh shumë konsulta me profesor Abdylin për të dalë nga situatat e cilësis të dobet të grurave. Kurse sot ka ndryshuar gjëra, sepse grurat vinin me cilësit të lartë, për shkak të konkurencës së madhe, dhe me Zotin Abdyl për sërin e nuk të rikjemi. Me atë bashkëpunoj, sepse a i në vjen me shumë vullnet në fabrik, qoftë për cilësin e mjelit, qoftë për cilësin e bukës. Kështu që me Zotin Abdyl është kënajsi të bizedosh dhe të punosh. E është me fat, a i prodhus, që takon Zotin Abdyl dhe bisedon me të për prodhimin, sepse do të marri shumë vlera nga Zotin Abdyl. Zotin Abdyl është nga një zonë me shumë kulturë dhe me shumë tradit. Është nga Libohova i Gjirokastrës, që Libohova shquhet për njërës intelektual, jo sot, po ma di edhe para një shekulli. Kështu që dardha në dardhë do bjeri, Zoti Abdyl, andej ka rrenjë dhe ashtu do tjetë.